o zuk si Agjitja Mili, ose i traftar si Esa Pasha. Dhe e bëm për të ruajtur karikën e vetë, për t'i thënë aleatëve që unë jam me ju, po me aleatët do t'jemi ne, sigurisht, po s'pari duhet a zgjidhim midis njësh. Edhe turpi madh që tre kryeministra shqiptar në rajon, dhe një zvendës kryeministër Maqedoni, dhe nuk mblidhen një herë të rakojdojnë qëndrimin për Kosovën. Atëre... Më falë, përgjësia është në radhë parë e kryeministrit Shqipërisë, sepse është vëndi amë dhe duhet im... Ju lutem edhe njerë ju të regjë vëmëndjen për ruajtjen e etikës, për kontrolin e gjuhës dhe fjalorit, brënda caqeve të etikës, dhe kjo është për të gjithë, nuk po veqoja s'kënd, është për të gjithë. Zoti Dogjani, po.